Fantazite Enatus nga Mimoza Ajdhoni. Netëve të përgjumura lindin fantazit. Të zgjohen shisat si asnjëherë. Të kemi një trup të veshur me muzikë, cicërima zojsh për hapur në prerë. Zërat e fëmijëve të dëgjoj si dikur, tinguj të ëmbël të fjalive të para. Duart e mia të prekin rrahjen e reve, duart e mia të thurin edhe vargje. Të zbuloj vargjet që ende s'kam shkruar, ato më të bukura mund të jenë. Magjinë e natës, dritën e yjeve, ngjyrën e hartë të hënës do të kenë. Lëkurës time duat i vesh, dritën e hënës fytyrë verdhë. Këmbës bathur pra një vulkani, shpirti im të qëndroj i fshehur. Me slavës së ngurcuar dhe hirit të zbuloj yjet e mi. Sende pa emër duke prekur, gjurëm gishtërish, të lë aty. Dhe ashtu krit pa dashje, prek një orë të kurdisur. Ja, shfaqet sklavi im i lumtur, i gatshëm për çdo sakrificë. Netëve të përgjumura lindin fantazit. Të zgjohen shisat si asnjëherë. Ja, sklavi im gjunjë ulur pyet. Ç'të shironi mbretëresh?